dekriminalizimi i plot përmes vettingut të politikanëve të lidhur me krimin. Çlirimi i drejtësisë nga kapja politike në funksion të bashkëqeverisjes së Tiranës me krimin. Zgjedhje të lira, të ndershme, demokratike, ku qytetarët janë ata që vendosin, dhe një ekonomi e çliruar nga monopolet, nga oligarkët, nga korrupsioni qeveritar në funksion të mirëqenies së qytetarëve, janë katër objektivat kryesore të platformës tonë